Rezultati i dobët i nëzënësve në programin ndërkombëtar për vlerësimin e nëzënësve PISA ka qenë i ditur, por që me vështirësi është pranuar, tha Ministri Arsimit Arsim Bajrami. Kjo punë që është bërë në ngritjen e cilësisë në gjitha nivele ka arritur në shkolla, ka vendosur prindërit, ka vendosur mësimdhënësit dhe jemi të sigurt që vlerësimi i arsimit, i cili me kërkesën time do të bëhet 2018 dhe pastaj edhe 2021, do të shënoj një proces të ngritjes graduale të cilësisë në sistemin arsimor. Ministri Bajrami vlerësoi se një nga faktorët kyç për rezultatet e dalë nga testi PISA për Kosovën është edhe performanca e mësimdhënësve, që sipas tij duhet të testohet patjetër. Në vitin e ardhshëm do të autorizojmë kompanitë më të mira evropiane, cilat janë specializuara për këtë vlerësim performancës, dhe do të përgatitemi me shumë kujdes edhe me ekspertët e Universitetit Prishtinës një lloj testi të vlerësimit të performancës. Edhe një herë do të sqarojmë sindikatat se kjo çështje nuk është duke e dëmtuar asnjë mësimdhënës. Duke folur për të arriturat në arsimin para universitar, Ministri Bajrami përmendi 5 shtyllat kryesore, miratimin e strategjisë kombëtare për ngritjen e cilësisë, përfundimin e pilotimit të kurrikulës së re dhe shtrirjen e saj në nivel kombëtar, rishikimin e teksteve shkollore, miratimin e planit strategjik për zhvillimin e arsimit 2017-2021 dhe ndërtimin e kornizës së zhvillimit profesional të mësimdhënësve dhe vendosjen e parimit të performancës. Okay.